Disa student kanë tentuar të çëllojnë me vezë makinën e kryeministit e Dirama, ata ka pritur momentin kur kreu i qeverisë po dilte nga ambientet e Fakultetit të Shkencave Sociale në Tiranë, ku mbajti një aktivitet me biznesin e vogël, për çëlluar me vezë në drejtim të makinës së shefit të mazhorancës. Tet student janë shoqëruar nga policia për këtë incident. Ata janë anëtar televizjes për studentët dhe tre tjerët nga Lëvizja Studentore në Prishtinë. Në videon e përcjell për mediat, sjellën edhe momentet e shoqërimit të studentëve në ambientet e komisariatit të policisë numër 2 në kryeqytet, ndërkohë që shoqëruarit janë Anita Lushi, Bora Mema, Klosi Hoxha, Viki Çipi, Liri Kuqi, Durim Jasharaj, Dardan Konjufca, Valton Marku. Një grup me masë studentësh ishin duke protestuar para fakultetit për ligjin e ri të arsimit, që sipas tyre rrit tarifat vjetore të studimit në publik, duke ju afruar privatit, por vetëm 8 prej tyre janë shkëputur nga protesta me pankarta thirrje kundër ligjit dhe janë drejtuar makinës së Ramës për ta qëlluar me vezë. Një nga studentët e shoqëruar në komisariat ka reaguar edhe përmes një statusi në rrjetin social Facebook.